filluan kohë të vështira. Jetën pajsore e tronditin gjithnjë më shpesh sulmet e barbarve. Qytetet dhe fshatrat nuk arrinin të merrnin veten dhe vazhdonte një sulm i ri. Përsëri, vriteshin njerëzit dhe digjeshin shtëpi. S'kishte më njerëj për të korrur grurin. Disa herë as për ta mbjellë. Përsëri dogjën të gjitha të mallkuarit. Nuk kaloi madje asnjë muaj. Baba, eja të hash. Kujdesu për nënën, shko shpejt. O Zot, përse? S'ka më guxim të bëj durim. Nuk mundem më. Kaq vite, vazhdimisht shkatrime. Do të vdesim nga uria. Çdo çast të dridhem nga frika, o Zot. O Zot, nuk mund ta ngrej këtë kryq. O Zot, është shumë i rënd, o Zot. O Zot, më jep një kryq tjetër. Të lutem, më jep një kryq tjetër më të lehtë. O Zot, o Zot. Mos qaj. Mos qaj, Zoti e dëgjoi lutjen tënde. O, Zot, eja me mua, të zgjedhësh kryqin tënd të ri. O, Zot, sa shumë kryqe që janë, sa shumë. Një shpat, gjanë si shpat mbretërore. S'është asë rënd. A ta provoj njëherë? Qfar ka mbreti më shumë se unë? A i asë mbjell dhe asë lëron. Thank you.
Vëllezërit e mi, Perëndia ju vlerësoi të vdisni me lavdi. Dhat jetën tuaj për atë dheun dhe për besën ortodokse. Lutuni për mua që t'ju takoj së shpejti në mbretërinë e Perëndis, se e di që Perëndia do t'ju dëgjoj. O Zotë, O Zot, tregoje mëshirën tënde tek shërbëtori yt. Nuk është për mua një gjë e tillë, si guxova. Çfarë qetësie, qetësie e madhe. Ai që banon në mbrojtjen e shumë të lartit, ai do t'i thotë Zotit: Ti je streha ime dhe kështjella ime, Perëndia im, do të shpresoj në atë. Sepse ai do të çlirojë nga laku gjuetarve dhe nga fjala tronditëse, do të bëj hije me krahët e tij. Do sërëhojsh në fletët e ti, buroj dhe gjoksore e vërteta e ti. Pije verën. Sepse a i do më shiroj nga laku i gjatarve dhe nga fjala tronditëse. Kujti falesh? Kujti falesh ka që vjetë? Mua të më falesh? I falem Zotit Perëndis tim, dhe vetëm ata adhuroj. Me të vërtet ja asket i madh, do të zhdukesh ligësin, dhe gjithë bota do të lavdëroj, do të të sjell dhurata dhe do të falen, dhe askush nuk do diskutoj drejtsin e veprave të tua. E të ngjallët Perëndia, dhe le shpërndajnë armiqtë e ti, dhe leti ikin nga fytyra e ti ata që urejnë. Në emër të Atit, edhe të Birit, edhe të Shpirtit të Shenjtë. Amin. Mëshiroho, Zotë. Ja një kryq i thjesht edhe i lehtë, o Zot. Le të bëhet kryqi im. Po, ky është. Thank you.
Ma jep, ma jep, anë jashtë e jona. Jo, nuk ta jap. Ah! Baba, baba! Baba! Përpiqur një edhe një herë, është i gjallë. Eja këtu, eja për para, është i gjallë. Në regull, të gjitha shkuan mirë. A i ti, o Zot, a i kryq që zjodhe, është kryq i ytë, që kishe që më për para. O Zot, u bëft dëshira jote, o Zot. Ati im! O, oh, birim!